doiem largur, nu toki tretur si të tjer. Në kafenen e preferuar, nuk do më shohin, më kam arjert. E në për rrugët ku kam e cur, zdo ndihet kolla ime that. Mbi varin tim do rrieshtur një qiparis si murgin grat. Po kur të jesh mërzitur shumë në raftë librave kërkom, atje i fshehur do t'jem unë. Ndonjë fjalla, ndonjë shkron, mjafton që librin pak ta heqësh, dhe unë do zbres, do fi pas teje. Ti si dikur me malë do qeshësh, si një vleri pas një rëkeje, dhe unë do spres, do vi pas teje.